Kujdesesh për djalin. Po kudo në Elbasan kam dje njerim edhe varfëri. Edhe të jemi sinqert janë shumë i trishtuar për këtë. Prandaj na duhet ai ndryshim që gjithë presim 25 prill që të kemi mundësi të jemi për krah prindërve si ty. Kemi marrë përsipër dhe angazhim, bëjmë ndryshimin dhe do bëjmë ndryshimin. Do bëjmë ndryshimin, do ta keni në krah qeverinë, nuk mund të jeni vetëm, sidomos kur keni nevojë për dorën e shtetit. Nuk jetohet dot me 100 mijë lekë. Që kështu po të keni në krah qeverinë, keni një qeveri që kujdeset për ju, ti je i sigurt që edhe për ty do jetë më lehtë që si nën dhe baba, në këtë rast kujdesesh për djalin tënd vetëm, me mundësi për punësim e me një qeveri që është krah njerëzve në nevojë. Nuk mund të jenë krah 10 njerëzve që marrin gjithë lekët e shtetit dhe i futin në xhep, e kanë braktis 3 milion shqiptar. Sidomos këtu në Elbasan, vjet rreth braktisja e shtetit në këto 8 vite si askund tjetër. 8 vite pa asnjë mbështetje, askush që ka pas nevojë në këtë qark, e sidomos në këtë qytet. Nuk e meriton Elbasan, nuk e meriton ju, të jeni në këtë gjendje mjerimi. Uroj shumë që të kesh shëndet ti, edhe të jesh i fort, edhe për djalin. Rrof shumë njerëz. Rrof shumë. Mirë së gjithë. Si u ka? Mirë së gjeni. Mirë së gjeni. Me halë e me probleme. Të zhi, jo, si se shë, papu më bërë. Ja, papu, buri papu. Qënë 2013, që se ka sa morë, mu më vodin, se e demokrat. E paja një makënojnë në dimër ekonomike. Pata dhe të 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 këtu. Po që në dimë ekonomike, në duhet. Ikën, ku të punën? Ku kanë ikë? Ja në Greqia, ne ikën punojnë në zezë. Në dimë ekonomike nuk merë në parë? Jo, jo, farë asë jo. E duhet punë. Ska... Edhe pa punë nuk jeto, dritat po me artë marveshe. Edhe uj po me artë, që se s'kishim që? Me që ti daju? Se s'duam ti daj? Duam ti dhe borsë shpistime? Ska, ku kanë që të betë? Gushime me borç, drita me borç, gjujës me borç, gjujës me borç. Nuk kam që të bëngu, unë nuk kam ku të vete. Unë i të zyra punës, lene që nuk ka prorë, të ti të, nuk ka punë për ti. Ky është problemi, marrin votat, marrin pushtetin dhe braktisin njerëzit. Për sërisin qdo 4 vjetë, të njëjtë në gënjeshtër. Mos të përna jepë të 2.000. Na premtoj Edi Rama 300.000 vënde pune, mbylli 300.000 vënde pune, hoqë njerëzit nga ndima ekonomike, i la pas një mbështetje, pas një ndim. Prandaj na duhet ndryshimi me 25 prill, që të kemi mundësi të mbështesim njerëzit në nevojë, krijojmë vende pune për njerëzit që janë të aftë për punë, duke mbështet familjet në nevojë, duke mbështet biznesin, që gjenerojë sa më shumë vende pune. Ta para 3 ditë është ta është dy fishu, ta numrit pa, i të punësuarve në qarkën e Elbasanit. Ndërkohë që gjithë njerëzit janë, shumica dërmuese e njerëzve janë pa punë, edhe ata që kanë qenë punë i kanë humbë vendet e punës, si pasojë mungesës mbështetjes. Prandaj, boll është boll, ka ardhur koha që të bëjmë gjithë bashkë, sjellim an ndryshim që presim gjithë. Inshallah do. Që ju të keni në krah. Inshallah do zonë. Që ju të keni në krah një qeveri që ju mbështet, por ato familje që do vazhdojnë ta marrin ndihmën ekonomike, kemi mundësi që ta nisim si minimum me dy fishimin e ndihmës ekonomike. Prandaj do duhet bëhemi gjithë bashk që me 25 prill të sjellim ndryshimin, e të fitoj Shqipëria, e të humbi Edi Rama e i grush njerëzish që ka marrë gjithë lekët e i fusin gjithë vetë. Inshallah fiton demokratia, inshallah rregullohet. Jo inshallah, do ta rregullojmë, kemi në dorë ne. Në dorën tuaj jemi tani. Vota është e juja. Shqipëria është në dorën e ne të gjithëve. Nëna, mirë se gjeta. Si të kam? Si e?
Ti si e? Me halle, me se duash. Me probleme. Tuk pak ka pas një djali i dyt. Po m'ka ikur në Tiran, ki vjerri, punon atje se pun tu nuk ka. Me qa jeton? Me bidona kemi punuar. Marr 20.000 lek, tani mi kan lidhur, 20.000 lek marr asistent. Të vjetra? Të vjetra. Ku të shkoj? Goca me kalamajt me 20.000 lek, ajo do maj këto. Ti mërë të mësën 60.000 lek vjetra në muje, sa drita pagun? 30.000 lek kam këtë ra. 30.000 lek drita, pra gjysë ma shkon për drita? Për 20.000 lek kam mërvesh, i thëjmë 50.000 lek. Ku di që jo? Gocës nuk i dalin për fëmijëve. Për fëmijëve. Sot kanë ik pa bu goca. I kokër vendësime kanë në të dy janë ai kokër. Edhe kanë ik pa bu goca. Edhe që këshu nuk kam. Braktisje totale, munges vëmëndje totale. Shumë gjona. Për të fakt keq, kjo është gjendja kudo në shumë familje të Elbasanit. E di, po mos e kanë ardhur asnjëherë. Po ti jeton këtu edhe di që kjo gjendje mirimi edhe mungesë vëmendje nga shteti është kudo e gjendur në Elbasan. Rasti jot është po. Dëshmi e plot e braktisjes nga shteti. Nuk kam bukur shtëpi. Dhani thes millto, ato kanë ngur kalamajt. Ti si shumë tjerë ke nevojt, ke shtetin krat, ke qeverin krat, ke bashkin krat. Asnjë nuk vin. Prandaj na duhet të votoj me mend me 25 prill. Ne në planin ton kemi parashiku dy fishimin e ndihmës ekonomike. Jo se është e mjaftueshme edhe dy fishimi, po të paktën ta nisim me dy fishim të asaj pagese dhe mbështetje që u merrni nga shteti. Marrë mirë për Zotin. Sigurisht edhe fëmijët do kenë mbështetjen e shtetit. Më thej që deri tani librat, fletoret e gjithçka tjetër italian, i kanë të falur nga një shoqatë, organizatë. Ndërkohë që kjo është detyrë e shtetit, prandaj ne e kemi marrë përsipër për tekstet falas edhe mbështetjen për fëmijët në shkollë. Me ndihmën e njëri tjetrit, me 25 prill bëjmë ndryshimin që të keni qeverinë krah. Zoti madh. Keni mbështetje. Zoti përpara ne mbra. E të siguroni atë minimumin e nevojshëm për të ushqyer e për të jetuar. Shumë faleminderit që na prite. Ciao.